Teksa hyja sot për seancë, një nga gazetarët më tha se prokuroria dyshonka se mund të ke marrë një gjobë rreth 200 euro 20 vjet më parë. Gjithmonë kjo jo subjekti ligjit. Qesharake. Se edhe po të kishte qenë e vërtet, do ta kisha deklaruar dhe do të kishte qenë më së njerëzore dhe normale. Po edhe si qytetar, edhe si patriot i këtij vendi. Shpresoj shumë që reforma drejtësisë bëhet qoftë dhe duke filluar dhe nga unë i pari. Dhe deklaroj këtu përpara të gjithëve se nëse prokuroria ka qoftë edhe një provë të vetme, ku të dokumentoj që unë kam jo 200 euro, po 20 euro dënim, qoftë kjo edhe para 20 vitesh, nuk ka nevojë të kërkoj bëj kërkesë në KQZ-un e lë mandatin deputetit.